السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله. بوم. كوشنا تليفونون. يو برشندس ما برشنديت إن إسلامي ما سمير نيو وذا هودين إن روم الله عاش. كم سلام. يو تليفوني نموترن جا فرنسا. بوم. بابا نبيتي إن بام سكالن سي هودس. بوم باتي إتر. مند واجد نمي بيتي إن. يو فاهم ديت شوم. هودين دي روم برشنديت يا سلام عليكم. Jam i motër nga Franca, jam e verbër. Kuranin në gjuhën shqipe, me shkronja të mbraje, unë e lexoj. Më falë falë në të gjitha. Elhamdulillah që më ka mundësu, Allah e këtë mundësu. Por, Kuranin në gjuhën arabe, unë nuk po muj e kom me mbraje, por nuk po mundën për shkak se nuk është me të gjitha shkronjat, është pas zanore pak to, e pekom shumë vështërësi mi lezu ato. Dhe alfabetin arab, vetëm qysh kom mujtë që i ndëgju e kom mësu alfabetin arab. E kom një shoqe, ajo po ndihman, me shkruje, une me përkins, me makinë në mbraje, ajo për lezon, une për shkruj. Jom të e lezu, të e mësu për mensh Kuranën, po du me mësue. A nëse e shkruj, une me shkronja mbraje a. Ka ndo një gjinnah kështu, se po frigona, po hi, po bëjmë ndo një gabim, a me shpjetë me zemër e kom për me lezu Kuranin edhe me mësua në gjuna arabe. I lutën, nëse ka më të zi, nëse bëmi edhe jo hëdjallar dishka, për neve të ne që jena të vebër për Kuranam, për literaturën arabe kështu. Po, të rëhoqë, po. Me të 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 një pyetje emocionuese. Po, një mësemi mirë për se cilin prej neve edhe për sigurisht me të vërtet edhe për gjitha ta që i kanë syt edhe i kanë gjitha të mirë të Allahut, po ndoshta janë largë librit Allah, është janë larë fjallës e Zotit. Kjo motër për mes se pytje, jo që na përri pytje neve, po edhe na me një fjallë në dhani ders, në dhani mësem edhe neve. Që me gjithat ka njerës që me gjitha ndoshta privime që i kanë mangësi që Zotit ka desht, i ka bot disa njerë që ashtu përrësi që i din Zotit, me gjithat mëse donë dikosh mësë mjë ndalë fjallës e Zotit, taj gjitha rrugë dhe të gjithë. Kjo motra jo vetëm që e ka breng faktikisht me mësu Koranin këtë gjendje që është edhe e ka gjithat vullnet, po kjo friksohet edhe më spohin gjena që po e shkruun Koranin në atë formë. Unë menoj që kjo rast është rasti që do të me më mësim edhe në haqabartë për këtë rasti, sinqerisht. Nuk hinë gjena heqaj muka, nuk hinë heqë gjena, për kundra zi banë se vapë. Edhe Allahu të ngrit, inshallah, gradën gjenet për qëtë këtë sakripit që e të e bo. Shkrimi i Koranin, qëfar do shkrimi që bo, qëfar do mënyre që bo që njerëzit me dedzu pastaj, me mujt me dedzu, aja është i kërkum, nuk është asë një pikëtën nuk është ndalume. Te në shkrimin tonë që e kije që ka Koranet botum edhe në shkrim, nëse arrin me shkru vetë edhe pastaj me mësu, kjo është për vepra madhështore. Kjo është për vepra madhështore që Allahu Azza wa Jall nuk ja leson se sebe për avrë. Andaj, nëse ti e gjonë gjithë këtë vullnet që me të dëgju me të Koranit e shkruun vetë me shkrimin tonë ti që është mund me dëgju, kjo është një rast specifik që me ndoj që edhe Radio Televizioni Pendimi me kontaktu me ty ma shpeshe dhe me qenë vazhdimisht si loj vullneti ose si loj shansë rast i vullit shumë për gjithë njerëzit që ti kthehen sa më shumë libet Allah. Për asyri se është rast shumë i ndishëm. Po ashtu dhe të kështë fillu motrën që kërveç që e bën këtë, ka edhe në PIS TV, sa e din, televizionin PIS TV, është një tube, është një hodë që i mësën fëmijët shkronjat arabe me gojë faktikisht. Ashtë edhe libra e gjuhës arabe, për mësimin e shkonjave arabe, abetarja Koranit, është edhe ajo e hoxhës Jusuf Kastrati, që ka bërë me hoxhën Abazi, që ka vdekë, hoxha më hupi emërit, është i Prishtinës, Allah e më shëroftë,
e kam bërë së bashku një libër, dhe ajo është në YouTube, vetëm e lëshon edhe dëgjon atë që lexon çka po thotë, dhe edhe aty mund është me dëgju drejt për drejt. Pastaj edhe leximet e ndryshme të Kuranit që bëhen online, po ashtu edhe kjo libër që e kanë botuar ose e kanë ribotuar Radio Televizioni Pendimi, Allahu i shpërblyft për kontributin edhe mundin. Edhe kjo edhe domohon mënyra ndryshme tash edhe përmes YouTube-s, përmes dëgjimit mund që të arrish që të përvetësosh sa më shumë edhe të përvetësosh sa më shumë përmes librit Allahut. Allahu të nderoft, të dhash gjithat mira në dynjë në ahiret, të lecoh mësimin e Kuranit, dhe Allahu ja shtoh muslimanëve, ja dhash muslimanëve dritën e zemrës, ashtu siç ta ka dhënë ty para se t'ia jap dritën e syve. Allahu na uzoj gjithë.